zotin Veliaj, i cili jep medaljen e mirënjohjes kampionit të botës në mundje. Sëpari, unë duhet falenderoj Zelimin që na bëri krenarë gjithë shqiptarëve me atë që ka dejmë sot ne nuk ishmë arritur. Ne kemi pas medalist botëror, po jo një kampion bote, dhe ajo që ndodhi në Beograd me flamurin tonë, me himnin tonë, sot tek sa ditë unë e prejtoj dhe një falenderim nga zemra për Zelimin që e bëri të mundur këtë krenarë të këmesi. Dhe sigurisht një falenderim i madh për kryetarin, sepse është nga të vetmit që e ka mbështetur sportin, është nga të vetmit që po bën diçka për sportin, dhe u shpresoj që kjo që ka nisur të vazhdoj dhe mos jetë, sepse ne kemi një synim përveç medaljes në kampionatin botëror, ne synojmë medaljen në Olimpiadën e Parisit 2024, dhe kjo është një premtim që bashkë me Zelimin kemi marrë dhe shpresoj që ta realizojmë. Ky vit ka qenë një vit shumë i suksesshëm për klubin e Tiranës, pas medaljes së Brikenit, të Luizës, tani edhe një medalje në mundje që kishte munguar për disa vitesh në fakt në Shqipëri. Nuk është rasti, është fryti një pune të përbashkët, i trenerëve, i federatave, i komitetit olimpik, sigurisht me mbështetjen e bashkisë Tiranë. Klubi Tiranës po prodhon medaljet ndoshta që i kishin munguar për disa kohësh Shqipërisë. Jam shumë krenar për ju edhe për gjithë që arritët në Beograd. Ishte e pabesueshme që mund të mundej në shtëpi të vetë ai që mori medalje olimpike dhe të mundej në Ballkan Amerikani që kishte mbronte titullin. Edhe sot jam shumë mirënjohës. Edhe filloj me ty Said sepse ti ke besu ke ky vizion. Sot është shumë kollaj që themi të gjithë ne jemi krenar për ty, po ti ke besu bashkë me Nardin, bashkë me Debor, me klubin që prej fillimit. Edhe në një farë mënyrë më duket sikur ke gjithë vllajin tënd të adoptum, pra gjithatë atë pasion që ke pas në kushtet spartane kur je shërbit ti në vitet 90 në vitet 2000 ku nuk kishin këto kushte, nuk ishte kjo mbështetje dhe më duket sikur gjithaj vizionet ato ëndra të paralizuara po i shef tek Selim Kani kur gëzon ai edhe kur të pash në Beograd që më shumë gëzoje ti se sa ai do të thotë që i gjithaj pasion, e gjithaj ajo derë, gjithaj ajo ko pa gjumë me shumë mundime jote jam në fund ka pas frut. Kështu që ti je po aq kampion, ti je po aq fitimtar në këtë histori se ke fitu i bast me kohën. Unë i di peripecit e tua. Edhe kur ke qenë sportist, edhe kur je integru dhe ke qenë histori suksesi në Australi, edhe kur ke marrë vendimin e vështirë si disa për nesh që kanë jetu jashtë dhe kanë marrë një vendim vështirë, thonë për e lere rehatin në i vend të madhë, po më mirë ke ky veni vogël kur mund bëjmë diferencen, se sa në i vend të madhë ku jemi një rondele, një makinerie që funksionon edhe pa qenë rotull. Kështu që edhe ty bravo të qofë, ndaj duhet të filloje nga pasioni yt. Edhe për Selim Kanin është një sakrificë e jashtëzakonshme. Shumë njerëz ndoshta nuk e dinë historinë, ndoshta na kanë parë në fotografi ditën e betimit kur ka marrë shtetësinë shqiptare, po bashortja, fëmia, dy vjeçari tonë në Dagestan. Edhe babai i tij ka bërë një sakrificë të jashtëzakonshme që ka pranuar që pavarësisht vështirësive, me që djali është edhe shqiptar, të transferohet këtu, të jetë një bashkëtrajner, edhe me shumë shpresë edhe shumë shpejt, ne të kemi një bashkim familjar, që edhe bashkëshortja, edhe bebi vogël nga bashkohen këtu, të jenë shtetë shqiptar gjithashtu. Sot jetojmë në një botë globale, për gjitha ta që hapin sy dhe thonë nga është ky, nga është ai, duhet ju kujtoj ndjesit shumë të rënda që ne kemi pas, brënda shoqërisë tonë, kur një peshngritë syni, apo një atletë uni bëj grek edhe shkonte me flamur tjetër. Ishim të varfër, ishim të pamundur, ishim të pamësuar, të papërgatitur për të trajtu talentet. Edhe jemi ndje shumë keq kur këta e bënë këtë. Edhe shumë kollaj që ti thush dikujt pse i ke, pse na le, por në ato kushtet spartane të vështira, jo të gjithë kanë qenë aq forca ke qenë ti për të mos e lënë flamurin dhe kanë zgjedhur një jetë më të mirë. Kjo do thotë që jetojmë në një botë globale ku deri dje Shqipëria ishte vendi që braktisej. Sot është Shqipëria vendi që adoptohet si vend i ri, jo vetëm i dy mundësve tanë, jo vetëm i Matvej Petrov që është sot kampioni i gjimnastikës,
apo I sportistës italiane që është bashkuar me ekipin tonë të skive, si që kemi dhe, le themi, produkte vendase si Brikeni dhe Luiza që në fakt prapë në këto kushte spartane nuk janë dorëzuar, kanë luftuar dhe sot që I kemi kushtet më të mira, janë bërë histori suksesi. Kështu që kjo është për të shpjeguar ata që në njëherë të njëtët që shajnë ata që ikin, edhe ata që shqetësohen për këta që vinë. Kështu që këta njerëz duhet të shqetësohen. Më shumë duhet të shqetësohen çfarë po bëjnë ata me jetën e tyre, sa për suksesin e atyre që sot valvisin flamurin shqiptar dhe na bëjnë shumë krenar. Se në njëherë njerëzit e papunë japin mend për gjithë punët e tjerëve. Ndërkohë që njerëzit e talentuar janë shumë zënë duke qenë në ring, duke luftuar e duke ngritur lart flamurin në mos vendet e tyre natyral, të vendet që kanë adoptuar me zgjedhje. Sot ka njerëz që me zgjedhje vendosin që të jenë pjesë e një skuadre, ajo që quhet Team Albania, skuadra Shqipëria. E përsa kohë që kanë vendosur të jenë pjesë e skuadrës Shqipëria, dje kishim disa betime tjera të disa futbollistëve të kombëtarës, mund të kenë lindur Maqedoninë e Veriut, Malzi, në Preshev apo në Kosovë, kanë vendosur që të jenë pjesë në një botë demokratike ku njerëzit zgjedhin, jo prej lindjes, po zgjedhin prej zemrës tyre, të jenë pjesë e një skuadre. Unë kam një medalje shumë modeste, shumë të vogël, nuk është aq e çmuar sa medalja e artë e botës, po është një mirënjohje, medalja jonë e mirënjohës, moneda jonë e mirënjohës, e qytetit tonë, e një qyteti që ndihet shumë krenar, ashtu si e tha dhe Debora, ne jemi pa tjetër kuqezi, po brënda vijës verë Tiranës jemi bardhe blu, edhe jemi sot krenar që talentet më të mira të sport klub Tiranës, si që është Brikeni, si që është Luiza, si që është Erkandi, edhe sot Selimkani, janë gjithashtu histori suksesit Shqipërisë. Edhe unë besoj në njëherë që Tirana ka dhe misionin që ti mbjelli disa fara të mira, që pastaj ti kopjojnë dhe tira, dhe shpesoj që në të 14 klubet me cilët ti ke edhe privilegjin, po dhe sfidën që të merresh, shembulli I Tiranës do shta mund të replikohet. Edhe sikur në të gjitha bashkitë të tjera të vazhdoj këtë trajtim dhe këtë motivim, unë jam I sigur që nuk do mungojnë një histori të suksesit. E di që tani edhe bara shumë e madhe, se po afrohen gara në Paris, lurave olimpike, dhe shpresoj shumë që I gjitha I mund, I gjitha e sakrificë e prindërve të Selimkanit, e prindërve të Islamit, e prindërve të kujdoj që I investohet sportit të shpërblehet. Që kjo është diçka shumë modeste, ato që janë medaljet më të rëndësishme ti kanë qafë dhe në dorë, po shpresoj që do kesh një hapësirë të vogël edhe për këtë tonë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Unë kujtëzoj.